zhurmë rrëdhë vendimit KPM-s për kërgjo heq, sepse KPM-n as ka mbyll, as ka marrë licencë, as ka bo kërgjo. Kanë lypë me bo, dhe më thonë, kërkesën për me ndru skemen programore, kom bo... Po, ndalë vetëm transmitimi në... Transmitimi së majhom, okay. 24 është, jo kretë, 24 është. Unë në kom drejtë, për shamon, se tash nuk e di përmanë skemen programore, po diku 6-7 orë kom programar këtu se që mëj me shti, edhe në qatë 6-7 orë mëj me shti i së majhom. Ka që është. Okay. Për, so për licencën që është folë. Po kërë kanë ledzu postimin tam Facebook që po do të transmitojnë vesh në YouTube për shkak të vendimit KPM-s. Prapi ka një konotacion që shkanë pas shep, edhe ka orë dhe ku erë dhe të tisonë të më thonë, ja kanë marë licencën, pa marë licencën nërë. Do të thëtë na nuk e kem asë një problem me First Channel edhe me KPM. Pra më thjesht është dojnë transmitimi. Transmitimi i programit 24 orë, për ndryshe, vazhdojnë. Oke, shuk, që shiki po këtë debatin, pra, pastaj shkojmë të hyjë specifikisht tema. Shqetsus. Po më nëjë, është qëtësus në fillemisht që edhe unë e kumë kuptu që ka ra presion, kumë po edhe shumë statusa. Dhe mas njëna e kumë po që kumë nëjë që KPM-ja ka reagu. Kjo normal që është qëtësus edhe du të më konë për se cilin për njëve cili është në qëtë biznes, ka është gazetarë, spari, po edhe është njëri, zdyti, këtu automatikisht, se unë se kuptesh ama spari qëfar drejt e ka, kur televizioni First Channel nuk ka frekuencë toksore, ka frekuencë kavlovek, edhe qëfar drejte, edhe qëfar autoriteti mundet me posë KPM-ja në kanale që shfaqin kavlovek në rrëdhësha. Se licencen edhe për kablorë në amarim në KPM-ja, redhimisht i nështrojmë disa regullave të KPM-ja. E dyta, mu do që, dhe më thonë, është automatikisht di qërë shia është relative. Kjo komision bëhet për njerëzve, edhe ata njerëz binë presion, kanë shia, kanë bindje politike, si krejt na, kështu që se cili prej neve që marë në emision, ose folë publikisht në media, që qështë ato të shkrume, apo vizive, apo audio, mundët më konë viktim nesër. Po, shumë një që së qaroj Valjoni, që nuk është, do me thonë, nuk ka kur gjo kjo, kjo vishë ka qenë që KPM-ja ka lypë një vazhdimin e skemës programore, që shkon në stop, që faktikisht nuk është edhe ashtë tragjike, se nëse kishë reagu, më do kështë është një farë, të e bo një farë dojë policijet moralit, si në Iran, edhe ku kalëzën se qka është degenerë, qka po degenerën e qka së po degenerën, se fund-fundit ata njerë, që tjenë mërena, atë ju shpesë, që në pejmë marësit, po jënë me halat tona, vlazni, motrat, qikatezës, e tjera, tjera. Edhe plus të e di që, do me thonë, pre eksperiencës të jamë ma erët me shpija, VIP shpija, që në konë para orëse të ti emisioni, shumica e muabeci që buhet aty mënana për mënana është skenare. Edhe është me për qëllim, ka sa ma shumë njerëz me këshyrë, të shërë gjithë mështë edhe është biznes. Okej, që ma shumë pra nuk o që është tamën reality show, po është pa ka pak... Gjusëm reality, mëna më. Gjusëm... Në, të në është reality, ta kemë të qartë. A, okej. Zonë.